Kristet Micia e listit dhe Romeos, gazetari darkon me Egla Cenon. Ajo që duke e si vlazëri brënda e jashtë nuk po duket shumë. Dyshe Romeo dhe Listi lidhen një raport shumë të ngusht brënda shtëpis, por pas përfundimit të spektaklit, dy shokët nuk duken më askundi bashk. Në eventi që kanë shkuar bashk, shumë ish banor Romeo dhe Listi nuk i kemi parë dhe dyshimet, ka njësër për një krisje të misisë të tyre në ditët e fundit, kur fituese Big Brother VIP Egla Ceno është prerur se ka patur kontakt me Listin pas përfundimit të formatit. Në një video live me ndjekësit e saj, Egla ka treguar se ndodhet në shoqërinë e Listit dhe ajo është pyetur nëse ka takuar Romeon, teksa ai është përgjigjur thjesht një jo dhe ka vijuar me batuta.